Pandemia globale e koronavirusit mund të shkaktoj krizën ekonomike më të thellë të shekullit të kaluar dhe do të kërkoj 10 triliona dollar për rimëkëmbjen. Deklaratën e fortë ka bërë shefja e Fondit Monetar Ndërkombëtar, Kristalina Georgieva. Sipas saj, rritja globale do të pësojë një kthesë negative në vitin 2020, me 170 nga 180 anëtarë të FMN-s që pritet të kenë një ulje të prodhimit të brendshëm për frym. Në fakt, ne parashikojmë rënien më të keqe ekonomike që prej depresionit të madh. Atari do të preksi ekonomitë e avancuara edhe ato në zhvillim. Kjo krizë nuk një kufi, çdo kush do të dëmtohet. Por ashtu si kurse kriza shëndetësore po godet njerëzit më të cënueshëm, ashtu edhe kriza ekonomike pritet të godas më fort vendet më të cënueshme. Ekonomitë botërore deri më tani kanë marrë masa prej 8 trilion dollarësh, por sipas shefes së FMN, do të duhet edhe më shumë ndihmë për bizneset dhe familjet, në mënyrë që rimëkëmbja të mos bëhet edhe më e vështirë.